Mark Juliano është karkuar nga drejtimi i Partizanit. Ish mbrojtësi i Juventusit dhe kombëtares italisë mori drejtimin e klubit kryeqytetas në korrik të këtij viti, ndërsa u shkarkua pas humbjes me Kamzën ditën e shtunë. Ndërkohë Partizani ka njoftuar se në krye të stolit është rikthyer Sulejman Starova. Aventura Julianos në Shqipëri zgjati më pak se sa 6 muaj, ndërsa 44 vjeçari drejtoi Partizanin në 9 javë kampionat, ku siguroi 3 fitore, 2 barazime dhe 4 humbje. Me 11 pikë të akumuluara, Partizani është shumë larg Skënderbeut të vendit të parë, ndërsa me lojrat e zhvilluara ka krijuar paknajësitë e tifozëria, e cila i shkundërvon klubit dhe lojtarëve në mënyrë konstante. Në krye të stolit të kuq rikthehet një emër i shtëpisë. Sulejman Starova ka qenë 2 herë të tjera trajneri i Partizanit në epokën Demi, ndërsa është tekniku i fundit që ka shpallur të kuq të kryeqytetit kampion në vitin e largët 1993.